Loja me të borë kthehet në tragedi. Loja me një shtëpi të ndërtuar prej bore ka qenë fatale për jetën e një vajze 12 vjeçare e cila ka vdekur pasi shtresa e trashe borës është rrëzuar mbi të. Së bashku me 12 vjeçare në shtëpi prej bore ka qenë duke luajtur dhe shoqja e saj e cila është duke u trajtuar në spitalin për hipertermi. Esther Jung, 12 vjeçe dhe shoqja e saj 9 vjeçe, deri tani e pa identifikuar, kishin dalë për të luajtur me një shtëpi të ndërtuar prej bore në afërsi të kishës Arlington Heights në Illinois të SBA-s, e cila si pasojë e peshës së madhe të borës është rrëzuar duke i zënë kështu poshtë të dy fëmijët. Siç raportohet, ata kishin shkuar së bashku me prindrit në kishë, para së cilës kishin dalë për t'u argëtuar. Në momentin që e kishin parë që fëmijët e tyre nuk janë aty, ata kishin filluar kërkimin. Pas një ore që fëmijët kishin dalë për të luajtur. Për fat të mirë, ata kishin parë në një sasi të madhe të borës njërën nga vajzat dhe më pas kanë thirrur policinë dhe ambulancën. Edhe pse ata kishin arritur shumë shpejt, Esther nuk ishte arritur të mbijetojë. Dersa vajza tjetër është transferuar në spital dhe po rikuperohet mirë nga hipertermia.